Jeton, çka bëne? Çka kolek, tu përgatit? Shumë mirë, bravo, bravo. Çka është kur që itë? Ama ta shu? Po blokohet. Që tri herë më ka bloku? Se ke 2000. Po s'ke ke me rëndësi, po mora gëzimin dhe dishta më të thonë diçka. Me të vërtet, Lakmi, ta kam këtë vullnet madhë që e ki dhe që ke sinceritetin, moralin tam që e ki, Lakmi, ta kam. Kolegi. Me të vërtet. Kolegi, unë e besaj në Zotë. Dhe Zotin njerës t'i ka kriju me punu për deci. Pobre. Me punu me kokë, me punu me vëmendje. Kështu do t'jem që t'monën. Shumë mirë, Lakmi, ta kam. Po, një, rruje vetin se shumë përzikon, shumë përzikon. E njëri me vlerë e neve në vyngë si njerës. Kolegë, jetën, kështu më ka falë Zoti, kështu këmë lindë dhe kështu do të vesë. Nuk di me punushtë. Respekt, respekt, më në thash edhe njëherë. Jemi gati? Gati jemi, e faleminderi shumë, për që jemi kësi burra. Hajde, hajde, hajde jetë. Dhe? Dhe? A të rrasë shefin? Shefin? Zahën, apo? Da kena rrëstu Zahën. Ta shte i kjera edhe, zëtëni. Shtë parë edhe ty, kape kolegi dhe. Sikme. Po të ergoja, apo? Lëdosh. Gjaton qashtrise. Hajde. Si e miku im. Hajde, mi se janë. Falimderit si erë. Shkon ban zemra. Pap. Fale bu për jakmis në tutën. Ma ka pru zahë ngësht. A je burra si? Jem kohë. I forti dhe mos putër zahë. Falimderit shumë. Qush je? Të shko më kohën e tonë vetë. Im shëftu. Tu ikë në qytetit, të shko më këmë. Dhe që, ke bo shumë mirë bilet që ke ardhë. Edhe ashtu të ka dasht pak poshim, i relaxu, ti e kanë shumë i garku më në di. Që po ka lëngë të mirë? Mirë, bë mirë, po, me frikë, që e përom natën, të najtë më dëkë që në dëgjova një zhumë, dhe qka, shkova të perdet, më dëkë që i pash dy njerës të heqë të, me thirë policinës të gëzajsha. Se? Ty t'besaj, jetën. Por ke vonë, prandaj dhe i sot më në gjatë nuk pengova. Ke vonë, jetën, s'dashta me t'pengu. Ty, është vonë kur, një të natës më dyën, tre kur dush më t'lirë.
Une më siguru një ekip policis vjen trun, me kanë i siguru këtu, pa pa. Po falim derit, shoku jam, më gëzove shtasht. Po shatë disa dit, se tedin edhe për zanë edhe për kopitin ka me unë gjeti ilaci. Shpesaj. Deri sa të vinë, po e meritojnë ata. Po e meritojnë edhe për ta mërë. Dhe rrëm verin tonë. Falim derit shumë, edhe unë tash po të pështu të shka, po duhet të svidu të shka. E di që jenë në stop rrugve, po që sa se konë rrugve malore. A kam kohë, Miljatur, me dalë rrugve malore. Dhe jadim për shpirti atë më dalë mas punës. E di, edhe ti e super ingarkum, ama është një stalë që të. A shonë, të dhe pekryin ma shpejt. Hajde. Hajde, se unë e këmë bësë më kone jamja. Hajde. Alea! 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 Një mëza? Alea! Doj, që të sovë? Edhe më falak, keni pa një qikë të vogël, më ka humë qika, kesh me djallin edhe u shdukë për një herë nuk është kërkun. Një mëza? Alea, vogël. Një mëza? Ah, Milot? Një mëza? A je mirë? Që, jetoni është detektiv policisë Kosovës, janë venën e duhur. Unë jam jetoni, detektivi policisë Kosovës, që të sa vëzoj? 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 Kesh me djallin, me qikën. Në sekund, bish nuk e pa qikën. Nuk është kërkon. Në lomit ato lipsu, sa është kërkon. Vish pak. Sa arbeni. Bur. Alo? Arben? Aleja ka up? Kesh me shpatin. Kër e këthim krytë, sa është Aleja? Qka? Zaho? Qëtë sot, qëtë sot. A ma telefonit, lutëm. A mune që të numër e Arbenit, ta marrën? Qëtë sot, njëm dhe, lutëm. Zaho, ma ka kita fëqika! Qëtë sot, njëm dhe, e tu në kam e dimur, detektiv. Që ta shkuj ti kolik të vetë, njëm dhe, dhe ta rëthekojnë kejtë apsirën, lutëm qëtë sot, njëm dhe. Lutëm qëtë sot. Alea! Vesh një minut, vesh një minut, lutëm, vesh një minut. Që jetoni firë kolik të vetë ashti, njëmza. Njëmza, moj e vetë, lutëm, dhe ta të jemi Alea, përmë tëj. Që jetoni të shumë, dhe shumë kolik të vetë. Po, po jetoni këto. Endrit. Dhe gjo. Osh një rasë shumë shpejt. Ta shta dërgoj një numër, të lutëm për gjoje dhe ta lokalizojmë vendin. Le emroj një sitin. Po, po, lejmëroj dhe agronin. T'lutem. Po, po, një zoj shumë e shqetësume i kanë hu fëmit, ja ka mordi ku shmit, ka kita bu. Po. A u kryen, drit? Lejmëroj e agronin, ta shta dërgoj numrin. Okej, okay. Hajme. Su shqetës dojë? Për shumë pak minuta, hanë marë policia, vjen një siti, kemi me lokalizu vendin, edhe këtu diku në afer, sigurisht është, s'ka ku shkon ka shpe qika, edhe kemi me gjithë. A o kry, a jemi në regull? Si jemi në regull? Dur sigur të e njënë, da. Ti mosu shqetëso, jenë dur policis. Jetonë detektivi ma i mirë. Jenë dur policis. Pljutra, zutni. S'ki nevoj e qikës. Pljutra, ma shpe, zutni, po mi ban ke qikës. Unë i lejmëroha policit. Për disa minuta do t'jen. Jeton, dimoj si unë t'jedin që kom... Për disa minuta, Milot, t'jedin, avokat, për disa minuta kanë me konë me në gjarjet, policia. Hajde, ikim, hajde! Hajde. Se pa t'emrin kjo? Njomza, njomza, më shqetë sa mojepi. Veqet sov, t'lutem, hajde, hajde shkojmë, hajde shkojmë. Pardon, pardon, pardon. Milot, parola, pak. Ta shvinda dhe të ti policia, ku t'ki me konë i sigurum. Falem diri shumë. Rejqet, ma. Falem diri shumë. Doj, hajde me mu. Ahmare Zaha, Ahmare Zaha. Allo janë. Allo, ku shë? Jetë liri. Du më të ku. S'kina pëse më të ku në me zviti. Rënë duhe mu taku pa tjetëve të tregëm ku je. Anani takohu më shkurt.
dit papi myt. Vesh ta fuon të një fëmë. Hajt. Folje thirps, që më ke thirë? Më thirps e në familje. Ta është Romen që i në familje në? Atë nëtë. Pa lejës të shukë të të, kërë më kanë rejë, nuk më patë e familje më do këtë, a? Së në gëtë se e ri. Se të kujtonë të se në të nëllu. Në basë të gjipë e përmenda atë nëtë, unë e të këmë i hekë se të këshin... Më sëmë trejtën si fmi, sëmë fmi si jam. Shumë mirë i di sanët. Përsh që i din sanët mirë të këmë thirë me fojnë me ty edhe me babën tonë. Në baba jam së të kohët me ty. Bile nuk bëm e dit, ason që këmë dalë me fojnë me ty. Dhe është ta me të informu se besni kopili ty edhe babën tonë ljukon shë njështë. Dhe këta kejti lufton një ka një më borë këmë i shtit. Dhe unë e këmë qevë, po... Për që është të gjatë rizikëshëm. Ti pëse si largu, pëse ti alo me taj? Unë i komik se e vrollë e takë duhet me qujtë dhe në fundë, ama ti edhe boba jëtë duhet në mundu. E i ca, duhet me shku. Pranë. Tam. A veru ju. Unë apet jëmë kontakt në të. Kurim qështje sot? O, kur qështë tybe, kur qështë jam. Kur qështë si kam punët. Pse prapi bërdet fëmive që ashtu? Po sanë si bërtita, po deshmi që të nveshtë, vëzh me dalojna, asë bojnë hizmet, asë sanë, së më rrinë gotë, një qaj së ma qëtë kush, një muhabet së ma. A qesin qajnë, po të bojnë muhabet, purin qëtë me ty, a ta fëmijën diqka do të me bo. Edhe në kom qenë smut, po stres jam shqyë që më po qështu si ti? Qështu smut, ka dalë, ju në ryshe një kon smut. Unë jam pak ma ndryshe së mund. E ti bërë përëm. Te... E di, po të kuptoja, ma vish pak mërëm me qëtësi dhe... Dhe t'ka thomi e ku dush me qëtësu pak. Që, me kontë që më kuptën, kësi shë shku së të punë heq. Ma kështë të bërë në hizmet, na i qaj, na i sen. E qysh me qa më thumë, mësë me shku në punë heqa? Jo, për mësë me shku në punë, po me marë pak pushim do dit, a i ka më kuptën, pushim me marë. Mori sa hina unë në punë, qysh me marë pushim? I ndreqëm pak kësë punët, edhe falem që du të me marë një kredi me bleni televizor për matë madhë për ty. Ta shë me lonë punën, a? Së praj gare bure malaile. Jo, ja, me lonë punën, jo, po na i ditë pushim më maqit, na i pita, na i oreza, na i mishë rësaku, a? Sot e hanë që ta e mishë në rësaku që pekqyre për filma e hanë dikon tjetër nëse bërë arvaz malaile. Shqyrë bile humorin për ki nivel. Shkaj për bëj një supë. Po e dritë. Ku e morë bre këta? E rrumë në zëtë si me hongër letër kuka. Qëpar buke, e gratë e sëllë. Jo, qëtë ma mjë pëllon kretë. Pisë ma. Po shizmet ty, besë banë. Shpirë ti delë, për që të këshyrë dikosh. Asë lullë, asë minja. Vesh, ndorë të zotit. Këto është pika, arsëni! Arsëni! Osuni! Osimi! Doj! Osimi! Laos, Alea! Laos! Joqik! Policia! Policia! Major? Pa dojë, këtë përëm? Qëtë që oqë? Qëtë që?
me ndonë të sigur për policie, po. Ose vërit! Policia e më. Ishme sot. Po, më vërit! Ose më frigo. Kriminel! Alea! Që ka ndodhë? Qetësof! Alea! Prit pak! Alea, së vramamit ku je! Alea! Jemi, atë ka lëndu. Farë bombe e ti! Qetësof, qetësof! Qetësof, djallor! Idiot! I paftyr! Përbëm bjerë, qetësof të herës. Qetësof, hajde, policia, mërëne. Hajde. Vazhdojmë. Hajde. Idiot i pushtë. Qysh mujtë e fëmijës tanë, mja bëgë shtu? Marë, shtuak ma këtë idiot! Et? A dozit? A shpatë! Qëtë sonë? A shpatë që në bani! Ta është jeni ndurët sigur ta, që të sohë një zoi. Hajde, ka dole, që të sohë. Hajde, nërë në momin, hajde. Hajde, vazhdojmë. Hajde, jetësim. Hajde, të lukë. Jetësim. Hajde. Nevoj diçka me folë me juve. Babi është pak pa qef. Qysh? Pse? Mjeku ka thonë që ka nevoj për qetësi, ka nevoj pak as me pu shumë. Po qka ka babi, pëse s'pun të regan? E ka babi kanceri, na? Lina që është kjo fjallë kanceri, zemër. Jo, po kam i bo do analiza pak ësma të thela edhe mandi me këqyr, po aj gjës qysh i vynë pak qëtësi për juve dhe me pushu ma shumë. Po ashtë mira, ja, e dinë qka ko? Nuk e di, du të me folë edhe njerë me mjekun edhe pak ja ka prek edhe mu shknit, po është ftofje e thelë. Nuk është diçka ma shumë edhe mëse përmer ma atë fjallë. Reku, mame. Po na du të me pas kujdes. Unë do sa një lotë gaqme, po jo mi shurbi babit, naj qaj, naj kafe, edhe me majtë në disponim të mirë. Po, ma mba tjetër. A një shpirt. Që po dalim po hecim pak se... Thank you.
Drejtë, tash po ndodhet që ke fillu mu stabilizu me punën e re. Unë edhe jam stabilizu edhe jam adaptu që është ditën e parë si me pas linjë shtu shkollë si arsim pare. Po me keqë mundu të me marë pushim, isha dhe drejtoresha pa e s'ke aty. Drejtoresha? Pse pushim, sa e ke fillu punës? Unë jam minë, jam zapo. Burimi është shumë smut edhe jam shumë e shqetsume. Qysh burimi, a? Pse qka ka? Lilis. Drit, tregon qka ka burimi, a beson e vrejta që i e shqetsume. Po vrena? Po vrejesh. Bol për munosh me në shef emocionet e tua, pun të njërë shumë mirë, drit. Qka ka burimi? I boni analizat edhe na dhe ditë pritëm edhe unë edhe fmitë edhe kem shumë shqetsume në fundi dulë që ka tumor. Qka? Po. Tumor. Burimi? Qka më kalzove? Po lebre, se nështë ja kam bo gabim analiza, drit. Se di vëlla, njëmë zavesh, të e një burimin që është i urtë, është i sjellshëm edhe me fëmijë është i mirë, tash po do më na çmend krejtve. Veç po bërtet, fëmijëve pi bërtet, mu po më thot le punën, s'po më dimon, s'po më rin gati, s'po më rin afër. S'di, si po do më mutranu. Çka më kallëzove, drit, çka më kallëzove. Dhe se dhe në mu që kam ka ndohë, drit. Po, unë e kërë gjithë, më duke që në e këthej se në veçka situatë, veçka unë e ty po të haroj. Qysh jeti? Dhe s'po duhe dhe me të ngarku dhe ma do të mjatë se bodi kitu. Ma shumë se që kjo s'ka që ka ndohë, që ka ndohë. Dola një ditë me fmi. Hajta është pak me ndru atmosferë, se nuk u mujtë shumë u marë me fmi. Edhe ashtë ta marë pak shpatin, alen, dule marë me jetë, për që? Këtë dita mirë, shtroga që të liceve të nejtë. Edhe fillun të lujtë, alea me shpatin mirë bollë në topë. Nuk ka shpak në telefon. Edhe po vjen shpati ullë, shpat ku është alea? Sa shkoj me marë topin? Hret, sa është qika. Ale, therë, ale. Kështu që me ndritë. Krejtë malin e këmë qupesh. Therë, ale, ale, a su përgjith këtë qika? Ska. Qka u bo më ndihë? Më ndej shko në malë, tu esë, tu në gona për malë, e takova një farë detektivi. I shko në shumë i zotja, i shko në me një avokat aty, edhe ka thiraj policinë, jënë mobilizu policia. E kanë gjithë qikën. Aleja në ma pronën mu. Qështë është Aleja? Që ka ndodhë më ndej? Mirë Aleja, qikën ma pronën mu. Edhe, a din kush e kish kidnapu? Jo. Baba i vetë. Arbeni. Arbeni drit e ka kidnapu qikën e vetë, për me mba mu presion me në nënshkru, me dhunë. Hej, e zdi. Qërë punën e tokës, apo? Po, punën e tokës. Ja, kjo veç i ka kalu krejt kufit e normalis. A i njeri nuk kanë tokët bukës. A i sashtë. Heq, nuk e di une. Me thanë që është i smutë pëse qek. Jo. A i ka hi motra e mbru vetë këqia. U pështjel me një farë... Njëri të mërshëm, një farë zalo që është të i për problematik i qytetit. A i e ka bashkëpuntor të ngusht një farë malën. Mala bashkëpuntor i pari ati zahës. Mala? Po, mala. Shoha qaj burit kalbët në burg. Po mi keqë që më të thonë, po jo. a i e meriton. Aj. Qka ka baj ti? Po që të malën që e përmeni ti, një i gjatë me trup të qysh. Është i gjatë pak si i dopt, do flokë si të thime kështu i ka apten. Atin që burimi e me ka kushëri, e ka matë larkët, po e ka kushëri edhe kove të fundit diçka, është të përzi pun me ta, jo të ke po du me shku me marë pare e bërgjë, të është smunja, unë e përgjë... Burimi jo të po, mësë të thujë. Unë i tash, nëse ka nevoj, na e shesim edhe shpinë, edhe shesim qatë pak tokë që e kemi, po mësë më përzi pun me kësi njerës që pare haram. Mësë më thuj që e ka malën kushëre, mësë ga bo me pështjel pun me ta, mësë le burimin me hima ata njerës se ata janë të merë janë. Të merë, di që s'ki me pas as të familje, as burë.
Edhe na përla për shkak që saj na, na përla ku thonë, mos guxon me këta njerëz me përzi pun, po edhe u bë shumë i vështirë me fult, tash thjesht mori me bë dy llafe me ta. O, mos e lë me bë dy llafe, hiç, as mos, hiç mos e diskuto. Mos e lë me mala se është i tmerrshëm. I tmerrshëm dritë. Edhe ngam. Kur shkojsh te drejtoresha atëherë, se të shkojmë bashkë më mirë. Së pritonar me mua? Jo, jo, që shpritoj për ty? Po, asë njëherë. Shumë kesh për saj, po s'kom qare, s'kom qare se kjo burimi nuk po durot. Vletjuri edhe afer pak ma shumë edhe fmive. Ani, një umë zonë për shkoj, falemderit shumë edhe qoftë e kalume kjo. Me shumë pina i kofër? Me shumë qef, po më du të njërajt fmive afer. Falemderit shumë. Ajë, qka, qka. Në gjuam. Mia, ej! Ana! Hajde, hajde të bëllë lëtët! Që po vina? Vetje për mi të dashur. Baba Dimi. Se pra këvari kështu? A jeni, më falja, a jeni fëmit e jetone? Qa vini interesant? Po? Ronin të, a e patë Ronin vla? Qa vini interesant dhe? Qa vini interesant, qka është kësë jeli ju a i kështët? Qa vini interesant? Apo esë. Ani, apo esë. Esë, esë, e kështërë si baba zëtë këti kanë gohë, si policë. Ertë. Pollë për ujtë nuk i mas dere. Qaj të rypë të ashtë i këta? A ki punë me neve ti? Ti t'u jorë për të ofër. A go, ti t'u jam. Më të brekë, Toni! Më të brekë! Shko! Mojnë men, me jetë kam ju kështu, ti dhe popës tanë. Mojnë men! Mojnë men! Mojnë men! Mojnë men! Mojnë men! Mojnë Ana, me një ujës. E një tutë? Jo, jo. A e mirë të? Mirë, mirëm. E një tutë, a? Jo, jo. Për në me? Jo. Ana, më duke një tutë si pak, a? Ja, të bërë. A, qërë, babi, a? A, sa mirë qërë, babi. Që gjë? A, kini këllu mirë? Ja, të mirë. A, që qërë? E, cëtë. Po shkej, i këtu më të ku me një shok, babi, shpejt. Ku me një shok, na... Kena pun me kërë, nësë më të një... Kanë zonë, bërë. Po. Po që një minutë, bëmi që këmë morë. A një mund së vojnë, no, se kena me shku bashkë dikun. Për 2 minuta me orë, dhe i, rënë. Po. Babi, që këni kalu sëtë? Një minutë që këna pësë në problem. Në kanë orë dëngu, dë njerë zënë në kanë gucë. Rënë i ka rëja ta. Po, na i këra një mundë. Ku që kanë gucë? Nuk e dinë, no. Vështë do shumë në abu të shkake. A zëroni ka palu ata. Sa veta ken? Dë. Dë. Se ba për në ndodhe njeve kësani. Ajde ju qënë babi deri të banesa, pushani unë i regulloj këtë punë. Jo, po babi, ku dojnë me në me të shkë, dojnë me të lejnë vetë. Babi, prap nesër që jemi, hajde. Hajde. Hajde.
që ka ndodhe? Ku? Sot, qëtash? Kesh qëto në park të najt me fëmija dhe ardhën dy vejta i ngutëshën. Edhe? Edhe u dash më rej me ta, që na përcjallëshën. E pse nuk më thire mu, ha? Qysh me thire, në? Qysh me thire të u rej? Të u rejën e me dytër e vejta me thire ty? Ku me thire? Po ti, ti a di more bopë që shki situatën. A për do mu këthy... A petë më burga, a t'ka përqyë atje, a po? Më kanë zonë puna, qysh? Do t'mik punës t'keqe, do t'mik. Qysh miko, në? Qa me bo, në? A milo me t'i rej fmita? I mbrojta më rësënë s'ku më bo kesh. Me i kapë fmit, mi s'ke ju me ik prej ty në prej t'keqes. Një qim probleme i janë t'u në ndodhë, bo. Një qim probleme. A e din qysh e ki situatë? A e din qysh e ki situatë? E di. A e din? Po. Nuk me din. Me ti që ki situatë nuk fol, je ma i ri. E rivesh sa në të mirë, e rivesh sa në Shqip. Shqip po flasë. Dhe jesh në burg, i pa problem vetit, të mojnë tash me vjetë në burg me qëti. A mu i me ta bo një pytja, në? Kalëzën për jetë lirën. Qka dole tash të jetë lirën, qka bo? O në kom folë edhe më taku me jetë lirën, edhe më tha, pëtë e babën tënë, tha për mu. Go. Kur, mo mësëm vetë kur gjë për jetë lirën. Mësë shome të, o më rëmvesh. Kur, mo mësë shome të, edhe mësëm vetë kur, pra, shë që je dolë me të, ki me pasë me mu përëm. Problemet e tu asë gjithë dhe vetë, familjare. A i së problemi jemi. Të njetën qëtë ka shku. Po normalisht një zgjidhi vetëne. S'kam nevoj për ty. Vetë i zgjidhi problemet. Ti je djali jem. Unë jem baba jëtë. Nëse jem unë e baba jëtë, ti ki me mëngu mu. Nëse s'do me upë rrugën. Nëse s'do me gjetë rrugën e drejtë. Nëse s'do me bo keqë. Nëse s'do me prish familjen. Mos ngopnej. Mos shumë e tire, mo. Edhe nuk e du asë një problem prej sotit. A më rëmesh? Problemet edhe ti mi ke pru mu. Ti si babë mu mi ke pru 100 probleme. Se gjysa fajev tua. Unë jem baba jëtë. Qetësov, unë jem baba jëtë. Edhe ti shi pindun që ta du të mire. Ti nuk je fëmijë rrugëve. Ti je djali jetë në hoqës. O më rëmesh? Pa mu prej sot, ti s'der kërkun ma. Deri sot kallon që kjo situatë. Ajde ri! Ti së më bëndë rëvëz ma shumë. Qum, hajde, hec me unë. Thank you.